Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë, sikur se ju thash edhe në hyrje të programit, do të flasim sot për sportin në të rësi, por në veçanti, do të ndalemi tek sporti bodybuilding. Her pasere, ne kemi diskutuar në lidhje me këtë sport, sepse vërtet ka marrë një rëndësi të veçantë në vendin tonë, aq më tepër kur kampioni ndërkombëtar i sportit bodybuilding është shqiptar, është një mik i studios, një mik i shumë njerëzve, sepse gjithmonë është i predispozuar dhe i gatshëm për të përcjell më të mirat dhe vlerat që ka sporti. Bëhet fjalë për Marin Meksin, i cili sot ka sjell dy vajza të cilat ushtrohen, merren me sport, janë voleyboliste, por që kanë dëshirë të merren me bodybuilding. Mirëmëngjes, mirë se erdhët Marin, mirëmëngjes. Faleminderit që sugjerimet janë shumë interesante dhe përmes teje un përveç se un edhe publiku njeh njerëz të rinj, po e krijojmë edhe miqësi kështu, dhe kjo është shumë e mirë. Faleminderit shumë për ftesën. Në fakt sporti bodybuilding, siç e kam thënë gjithmonë, është baza e çdo lloji sporti tjetër, është lëvizja motore muskujve, hipertrofia muskulare dhe pavarësisht se kene është një sport relativisht i ri, përsëri mbetet sporti i dytë në vend dhe i dytë ndoshta edhe në botë për popularitet. Për arsye llogarit vetëm në Tiranë janë mbi 300 palestra force, dhe llogarica ka gjithë Shqipëria. Kështu që fitnessi më tepër si bazë, si kulturizëm, është aq popullar se është futur ndjeshëm dhe elementi feminil, femrat në këtë sport. Sigurisht të ndoshta jo në atë mas të egzageruar të kategorisë të divizionit të bodybuilding, por tek pjesa e fitnessit. Dhe dy kolegët që janë me ne në studio, i kam gjetur, po them si di shefujt e Krishtit, i kam kërkuar me aq shumë ngulm dhe aq shumë mund, dhe më besoni që kam mbetur i befasuar, sepse thash në gjithë eksperiencën time për 24 vitesh në mbar botë në kulturizëm, kam kuptuar që Shqipëria, ndryshe nga, dhe kam thënë gjithmonë, ndryshe nga sa është menduar dhe duke i dhënë prioritet sporteve kolektive, si që futbolli, basketbolli, apo volejbolli, që pa dyshim për mua çdo sport është shumë i rëndësishëm, çdo sport është shumë i shenjtë, por ne nuk duhet harojmë që vetë vendi ynë, për arsye të gjithë morfologjisë, strukturës trupore dhe traditës tonë, në sporte individuale, në sporte force, ka dhënë gjithmonë rezultate të shkëlqyera dhe mendoj që shteti duhet investojë më shumë, por dhe sponsorët duhet afrohen më shumë ndaj sporteve individuale. Dhe këto dy vajza, më besoni, nga gjithë eksperiencën time, unë kam mbetur i shokuar kur i kam parë dhe njohur në palestrat e kryeqytetit. Janë vërtet nivel kompetitiv, nivel sportiv dhe nivel fizik të rangut botëror. Dhe them pa më dyshje. Ti prezantojmë, është Gloria Kryekurti dhe Ailda Kamolli. Mirëmëngjes, mirë se erdhat. Faleminderit. Për gëzime, për fizikun. Faleminderit. Dhe besoj kur e thot një femër është akoma dhe më interesante, sepse vërtet duket që keni bërë një punë shumë të mirë. Ju të dyja jeni ish voleyboliste, duhet themi, dhe ndërkohë merreni edhe me aktivitet sportiv. Si ka nisur për ju? Tani t'jap fjallën Gloria, si mi që se është me madhe. Unë në fakt që e vogël, jam marrë me voleybolin, më ka shtyrë familja ime. Në fakt vjen nga një familje sportistësh, duhet themi, po. Baba im ka qenë mundës kampion, Shqipëria, kështu që në fakt mamaja ime ka qenë ajo që më ka shtyrë drejt voleybolit, që në moshën 12 vjeçare, më pas e vazhdova shkollën, Universitetin e Sporteve, mbarova shkollën, dhe më pas fillova, kam 4 vite në fakt, që merë me fitness, me pak shkëputja kështu, por që mendoj që të investoj akoma më shumë për të arritur rezultate më të larta. Ku e shikon të ardhmen tënde, në fitness, në bodybuilding natural, apo në bodybuilding që është akoma dhe më i fort, po themi? Te kjo e dyta. Te kjo e dyta, do më thënë sepse kam... Bodybuilding natural? Jo, natural. Te fitnessi? Te fitnessi, sepse unë e kam shumë dëshirë. Dhe po të shikosh, do më thënë, shumica e femrave, e mendojnë që një trup të tillë, do më thënë, i duket pak e çuditshme, por mua nuk më bën fare përshtypje, jo, drejtë. Jo, e keni shumë të bukur. Jo, nuk më bën fare përshtypje. Sepse nuk është format e egzageruar ai që e nxjerrin një vajzë nga feminiliteti i saj, përkundrazi e bën dhe më interesant. Sa orë në ditë ushtrohesh? Sa kohë të merr kjo pjesa e fitnessit? Do të them, për kushtimin ndaj pasionit, sepse duhet të jetë pasion mbi të gjitha. Rreth 2 orë, patjetër që po. 2 orë në ditë. 2 orë në ditë. Stërvitje intensive, do më thonë, në palestër. Po për ty si ka filluar? Për mua është pak e çuditshme, do më thonë, ju do thoni, wow. Kam qenë një fëmijë shumë i dobët, kur kam qenë i vogër, dhe doktorët, në atë periudhë, e shtim familjen time, që unë të meresha me aktivitet fizik.
Pse mund të shëndoshesh nga aktiviteti fizik? Jo, e dobat fizikisht. E ju kuptoj, mendova se për nga shëndeti. Jo, e dobat fizikisht. Dhe isha detyruar që të merja pjesë në sport. Fillimisht e kam nisur në atletik, në moshën 9 vjeç, për shkak se kisha nevojë për të rritur kapacitetin tim të mushkërive. A, kuptoj, shumë. Dhe më pas, duke qënë sepse unë nuk mund të apërbaloja, u detyruar që të vazhdoja volejbolin. Ishte diçka që nuk e bëra me pasion në fillim, por që vazhdova gati 10 vite, kam luajtur me ekipin e Elbasanit për 10 vitesh, dhe një vit në Kosovë me një ekip të drenasit. Ndërkoj që ne kemi edhe disa video tuaja që shfaqen në ekran gjatë kohës së ushtrimit. Pjesa tjetër e fitnessit, kjo është Gloria Mediali. Kam 7 vite që unë e shfrytëzoj. Sa vjet? Kam 7 vite që e shfrytëzoj. Ke 7 vjet. Pra punoj, kam filluar si një instruktore bazë në një palestër, më pas kam vazhduar me grupe, dhe tani aktualisht jam freelancer, pra punoj si personal trainer. Nga ajtë sa ju shikoni në për palestra, kërkesat më të shumta të vajzave, unë i di, ma merë mendja, ajo kërkoj dhe është e pa diskutushme, pa ato që ju hasni pëthuese për ditë në punën tuaj, cilat janë dhe pastaj, cila është përgjigja që ju i jepni? Ashtu si që dhe ti e the, pra fokusi kryesor i vajzave është pjesa e vitheve. Pjesa e vitheve dhe kam disa preferenca që dhe ndonjëherë shokohen. Mos më thuaj që vinë ndonjëherë me fotografi, dua kështu. Jo, janë të lutem, dua të shtoj vithe, po jo, nuk dua të bëj kofsh, nuk dua të ushtra kofsh. Ose dua të holloj pra. Ato bëjmë bashkarisht, janë të lidhura. Nëse bën squat, ato do bësh. Dhe kam pas një kliente dhe i thash, nëse do që unë të bëj ashtu, atëherë më vjen shumë keq, duhet të shkosh tek plastika. Kështu që, por, vitet e fundit realisht kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar dhe femrat kanë marrë një tjetër kulturë. Kanë filluar të ushtrohen pa, si ta them, për shëndet më shumë, për qënë të shëndetshëm se sa për të dukur. Për të dukur, jo. Tanë nuk është më ajo. Edhe rreth, letë them, rreth 30% e femrave apo klienteve që unë për stërvist, duan të stërvisin të gjithë trupin në mënyrë uniforme. Dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, sepse nuk e shohim më sportin më shumë për vizualitet, për të dukur, okej, normalisht ajo është një pjesë, por që edhe për të ndikuar mirë në shëndetin e tyre. Sa orë në ditë ose sa herë në javë këshilloni ju për një vajzë që të mirëmbajt trupi, nuk po themi të ketë formatua, e duhem vite për të arritur, po për të mirëmbajtur dhe për qënë shëndetshëm edhe për të ndjerë mirë, sepse rritë vetë besimin. Minimalisht 3. Minimalisht 3. Maksimalisht 5. 5 herë një javë, për të bërë për ditë pak të 1 orë e 30 minuta. Marin, si e shikon faktin që një pjesë e mire vajzave futen në këtë botën e bukur të sportit, që unë kam shumë dëshirë të hypo, se që ka një gjatë të pragu që më ndalon të ahet këmbën, kjo është autokritik, dhe pasi bëjmë pjesë e fitnessit, kanë dëshirë të kalojmë të pjesë e bodybuilding, ose për të sofistikuar pak më shumë. Si për këthejt kjo? Mendoj të linë se në Shqipëri, thash, unë shikoj për ditë në për palestra femra me fizik të jashtë zakonshëm, realisht po them. Por përgjithsisht janë, po themë, sepse dhe mesatarja e gjatësisë të popullësisë tonë, do me thënë, hynë tek mesatarja, po themë, relativisht e ullët. Dhe akë më tepër... 1.60, 1.65. Pikërisht, dhe sidomos kjo e reflektuar dhe ke femrat akoma më shumë. Ndërko, por me, dhe kuptohet që muskuli sa më i shkurtër të jetë, aq më i thjeshtë është për të stërvitur dhe për atë të ashtu quajtur në hipertrofi muskulare. Ndërko, të dy vajzat janë, po them, vinë dhe nga volejbolli, do tjetë sigurisht pa dyshim dhe pjesa genetike e shtatlartësisë, po dhe volejbolli i nëzitjes pjesës të lartësimit të posturës dhe asaj skeletike, por kam kuptuar dhe një gjë që është, për shumë, të dy vajzat konkretisht janë dy divizionet të ndryshme. Do me thënë të prigura dhe dy divizionet të ndryshme. Që nuk kuptojmë me këta? Që nuk kuptojmë, sepse ato që njën si figures, do me thënë figurat në kompeticionet të bodybuilding dhe fitnessit, të kulturizmit në mbarë botën, ndaj në kategoritë të caktuar. Po të them, bikini fitness që është më aty ku tentojnë dhe synojnë të gjithë femrat të shkojnë përgjithsish, është të kategoria dhe divizioni më me shumë nga rkes dhe në gara ndërkomtare, për arsye sepse që ndronë më pranë linjave feminile, dhe për atë, do me flasë linjave me elegante, jo më femërore, sepse shumë femërore
është kategoria ti i do thënë. Për shembull, unë mendoj që me syrin tim dhe me aq kulturë dhe njohuri që kam në këtë fushë, domethënë që Aida është super perfekt për këtë kategori. Ndërsa për kategorinë tjetër wellness, për shembull kampionja e botës sot që ne flasim është një vajzë meri që kemi diskutuar gjithmonë me Glorien, që është nga Maqedonia e Veriut dhe ka po të njëjtën strukturë, por është edhe dy kokë më e shkurtër, po e them se ashtu. Po ti më marrësh vendin e parë. Llogarit çfarë bën Gloria po të dalin në skenë, domethënë me shumë pak punë profesionale. Pastaj po them për Ailden, nuk kam koment, domethënë është nga çka kam parë në 24 vjet, unë s'kam parë fizik të tillë femëror, ma besoni, ja u them me gjithë bindjen, me gjithë. Ku është e veçantë Aildes? Për shembull, që ne si njerëz që nuk kuptojmë kaq shumë, ta kuptojmë thë ndryshe. E para punës tani, domethënë kombinimi i fitnessit, padyshim. Jo, edhe domethënë vetëm ta shikosh, e para punës është shtatlartësia që është veçanti në kulturizëm. Në kulturizëm domethënë shtatlartësia është vërtet ashtu. Dhe aq më tepër që dhe konkurimet kur bëhen me taka. Domethënë kjo është shumë e mirë. Ailda vetë është gati 1.10, çto dhe 10 a 15 cm, 20 cm taka, do të shkoj 2 ca, domethënë dhe fillon fluturon pastaj, kupton? Pastaj ka gjymtyrë të gjatë, elegant dhe të muskuluar. Shumë i bukur. Belin të hollë, pjesën po të them asaj që tham gluteusi, domethënë të vitheve që ka, domethënë shumë të lartë në ngritje në nivel. Pjesën e shpatullave ka shumë të drejta, shumë bukura, domethënë me muskulimin e pasëm, domethënë po them është vërtet unë s'kisha parë në deri sot nuk kam parë fizik të tillë. Ja them me shumë bindje, ndërsa pastaj pjesën e sidomos gjymtyrë të poshtëm të Glorious, domethënë, dhe pjesën e asaj që domethënë quhen e quadricepsi, pjesa e kopshtit dhe kërcimit, domethënë që për mos tyr në shumë detaje, domethënë dhe ajo është vërtet i impresionuese. Të bëj një pyetje për të gjitha ato vajzat të cilat na ndjekin nga ekrani, kanë shumë dëshirë të arrijnë të bëjnë kështu, e kanë vullnetin dhe pasionin dhe duan të bëjnë. Çfarë duhet të bëjnë që të bëhen si ju? A ka shpresë për shembull një vajzë 70 kg të bëhet si ju me punë? Kuptohet që me punë arrijë çdo gjë, po a ka shpresë? Si shef me veten e kam, jo. Edhe me shumë të tjera. Pa dyshim, për që për gjithën fjallën vajzave, pa dyshim një të përgjithshme, pa dyshim që njëriu ka të bëj shumë pjesa gjenetikës, që sa i favorizuar je nga gjenetika apo nuk je, sepse po them... Gjë që ti e ke? Absolutisht. Sigurisht është punë shumë e madhe, është punë shumë e fortë, është pjesa që kemi thënë gjithmonë e alimentacioneve, e ushqimit, e dietës, që është kryesore 70%, pjesa e regjimit, ai gjumi, domethënë rreth orës 10 dhe gjysmë kur çlirohet hormoni i rritjes nga gjendura pituitariane e trurit. Pastaj stërvitja me pesha, stërvitja e rregullt etj, kardiovaskulariteti, të gjitha këto pra arrihet. Po padyshim, unë jam gjithmonë ke përmirësimi, pra nuk mund të themi që të bëhesh si Gloria apo si Ailda, domethënë, por që çdo kush të përmirësohet brenda formatit të tij. Pak dëshirë dhe konsistencë, çdo gjë arrihet. Arrihet. Ju ndodh që ju vin vajzat dhe thon sa kohë më duhet muaj që të bëhem kështu si ty për shembull, ose të paktën të jem afër formave tuaja? Po, në ndodhë shpesh, madje ndodhë dhe ky fenomeni. A bëm dotën për një muaj? Po, mi kjo është pas e pak me shko për qika. Në zonën të rorë. Po, është është mania. Pa qka se trupat e verës për mua bëhen dimër. Varë nga individi dhe sa kulturë fizike ka personi në fjallë. Një person që është marrë më përpara me aktivitet fizik dhe ka pësuar një paus prej një viti apo dy vitesh, ka memorje muskulare, kështu që mund bëhet, do me thënë, mund ketë rezultate, tre muaj, do me thënë, nga tre muaj e si për. Ndërsa një person që nuk është marrë kur në jetën e ti me aktivitet fizik, atër do pak më shumë ko. Do më shumë ko. Ushimi, sa rëndësi kushtoni i ushimit? Qëfar bëni ndryshe nga njerës të cilët nuk sërvitem, po themi? E bishpesh të pyetje, sa e privoni veten nga gjërat që keni dëshirë të i hani, por nuk i hani ose nuk i pini dot? Besoj, alkoli është armiku numër një për sportistët. Po, pa tjetër që po. Po, ja lejoni vetes, besoj, në raste në festa? Unë personalisht ja lejoj vetes, jam pak qeflie, por e balancoj. E balancon. E balancoj. Do me thënë, në momenti që unë e kam darë mundje që këtë fundjavë do pi, një dy javë tjera, stopohem. Detox total dhe dy fish palesër besoj për të djegur alkoolin edhe për të zhvendosur. Jo, ndërsa unë absolutisht alkooli jo. Alkooli jo. Po ushqimin si e koordinoni? Çfarë lloj diete ndiqni ju? Po kur them dieta kam fjalën te regjimi ushqimor më shumë, jo dieta drastike që njerëzit janë mësuar të marrin konotacionin e fjalës. Ku orientoheni më shumë?
dieta ime shumë boring. Pse është e mërzitshme? Sepse po thuaj se kam të njëjtat gjëra. Vez, pul, proteina, oriz, perime. Kaq. Pesh. Kjo është baza. Kjo është baza e ushqimeve. Jemi të detyruar të privohemi me raste, por varet, domethënë, unë e shijoj ushqimin tim. Disa njerëz më thon, "O si ka mundësi që ti han gjithë ditën të njëjta gjëra?" Mënyra se si unë i alternon, besoj. I alternoj apo i gatuaj, nuk më bëhet as pak e mërzitshme. Keni menduar të merrni pjesë nëpër kompeticione kombëtare dhe ndërkombëtare sa i takon fitnessit, bodybuilding natural? Marin, ku jemi me këto tratativat? Unë me surprizën që kam gjetur këtë dy goca, do me thënë imshoj fort ides që pa dyshim çdo gjë duke kaluar në përmjet federatës zyrtare, kombëtare të bodybuilding dhe fitness që është antare i IFBB-s, International Federation of Bodybuilding, pasa që njëhet si federata botrore, federata zyrtare botrore e bodybuilding dhe fitnessit, unë jam pro garimit dhe punës, do me thënë, për të shkuar drejt kompeticioneve ndërkombëtare. Pra në fillim të kalojnë përmes kampionateve kombëtare, ku sigurisht do me thënë që të dyja... Se nuk mund të marrësh pjesë pa marr pjesë në një kompeticion kombëtar? Unë jam pro ndjekjes së protokolleve. A, do me thënë që në qoftë se ti nuk promovohesh apo nuk kalon, do me thënë, në vendin tënd ku ti je ashtu, do me thënë, nuk ti pse të shkosh në një kampionat, pra kur ti nuk e afirmuar dhe si konfirmuar për nivelin tënd kompetitivësh dhe eksperiencë, dhe eksperienca në gara, sa më shumë gara të diga, aq më shumë piqe dhe muskuli, aq më shumë piqesh edhe estetikisht dhe për dhe nga ana skenike, lëvizje profesionalisht, padyshim. Dhe vërtet me këto dy vajza unë i bëj thirrje çdo kujt që ka mundësi të kontribuoj në pjesën, po them sepse thamë është sporti më i shtrenjt, pa dyshim në mbar botën, nuk ka të krahasuar asnjë sport tjetër. Është i kushtueshëm për ta ndjekur. I kushtueshëm, them financiarisht, psikologjikisht, emocionalisht, në kohë, në fizik, në gjithçka është shumë e shumë. Ndaj i bëj thirrje të gjithëve që mundet, që kanë lidhje, po them, në mënyrë direkte apo indirekte me sportin, duke filluar nga njerëzit e biznesit, që do me thënë duke filluar që pjesa e promocionit, e promovimit, e reklamave të produkteve të tyre, të cilët, sepse ne gjithmonë jemi të hapur dhe pro bashkëpunimit me pjesën e biznesit, ne nuk jemi pro përfitim, sepse në çdo gjë kemi arritur me punë dhe me sakrifice, nuk jemi pro kur do ne të rim të bëjmë sport dhe dikush të paguaj për të bërë sport. Ne jemi pro kontributit të përbashkët dhe bashkëpunimit përbashkët. Ndaj këto vajza për mendimin tim, për gjithë eksperiencën që kam unë, po jo vetëm unë, po dhe federata me në krye profesor Ando Kukelin, nuk vërtet janë raste shumë të rralla, këto dy vajza janë talente të vërteta. Ka dhe shumë të tjera, po flas për këto dy vajza për të shkuar për të bërë gara ndërkombëtare. Ne kemi shkuar me atlete shumë të mira, siç është Loris Morina për shembull, jemi përfaqësuar shumë dënjësisht në kampionate ndërkombëtare. Dhe pa dyshim, me këto vajza, do me thënë, ne vërtet shpërthejmë në kampionate ndërkombëtare, dhe unë po të them dhe të nivelit botror dhe kampionat botror, me këto dy vajza, me pak punë, me shumë ndim nga shteti ndoshta, po nga sponsorizime, nga financues të mirë, do me thënë, të këti sporti, jam shumë i sigur që ne do vim me medalje, po të them, të niveleve më të larta në Shqipëri. Në Hungari, në Mosgaboj, është koha që mbahet tani bodybuilding, apo është mbajtur, nuk e di, nuk... Bodybuilding ka një veçantë pikërisht. Jo, sigurisht që ka disa federata dhe ajo e Hungarisë Mosgaboj është e federatës së bodybuilding natural. Ndërkohë, kjo është ajo që ngatron gjithmonë po them pjesën zyrtare apo Ministrinë e Sporteve lidhur me bodybuilding dhe fitnessin. Bodybuilding dhe fitnessi, duke qenë se thash llogarit vetëm në Tiranë ti ke mbi 300 palestra. Llogarica palestra ka Shqipëria, llogarica palestra ka bota. Ndaj thash që jam i bindur që është sporti dhe në nivel, po them botror, sporti o i pari o i dyti, por mund të jetë i pari për arsye sepse të gjithë dhe sportet e tjera ngulen ke fitnessi. Pa fitnessi nuk mund të bësh futboll, pa fitnessi s'mund të bësh basketboll, voleybol. Kështu që detyrimisht. Dhe ndaj ka për shembull kampionat botror, po them, ai që njihet si World Championship apo Elite Pro World Championship apo Fitness World Championship, deri në Elite Mod, do me thënë, dhe janë fit model që janë vajza të cilat vishen me fustan, do me thënë, dhe bëjnë kompeticione, dhe aty ke World Championship, ke për junior, ke për master, ke për ka kategori të ndryshme, mosha të ndryshme, po them divizione të ndryshme të kampionateve botërore. Pra mund të kesh 5-6 kampionate botërore në vit, sipas kategorisë tënde, më kupton drejt. Dhe kjo ngatrohet edhe me atë shpërblimin e famshëm që kemi diskutuar, që thonë që pse nuk është ky ai kampionati botror World Championship. Derisa ti ke termin World Championship, është kampionat botror.
pavarësi që ke fitness, apo pavarësi që ke bodybuilding and fitness, apo do me thënë, kjo nga me shpërblimin, me qënë se më dole në tem, do të pyesja, po ku jemi? Me shpërblimin jemi në vënd numero, sigurisht do me thënë që unë po ndjek gjithë procedurën. Ende nuk është në ruar fondi për ta marrë. Unë po ndjek procedurën do me thënë administrative ligjore, gjdo kush ka të drejtën të ketë pretendimin e ti, pavarësi që dhe pjesa shtetërore zyrtare kanë pretendimin e tyre, kur dy element nuk bëhen bashkë, atëherë ka një të tretë i cili vendos dhe nemi shtet demokratik, kështu që dhe mos më thuaj që çështja po shkon le të themi në gjykat po, për ta zgjidhur ligjërisht. Për ta zgjidhur ligjërisht, domethënë thash nuk ka shu, ata janë thash vëmendja e shtetit ka qenë maksimale në aspektin po them ligjor, parlamenti, qeveria me VKM etj etj, pra nuk kam asgjë për të thënë kundër këtyre, pastaj janë 2-3 përsëri janë shokët tanë, janë kolegët tanë, janë miqë tanë, nuk jam kundra, jam gjithmonë kundra, po them, bërjes shëmbull apo goditjes së individit, të cilët mendojnë ndryshe. Dhe nëse mendojnë ndryshe, dhe pse jemi bërë disa takime, po them, zyrtarisht, nuk kemi rënë emërues për bashkë, kështu që do me thënë kemi lënë që ta zgjidhi një i tretë. Mendoni që jetohet mirë nëse bën fitness, nëse fiton kampionate kombëtare apo ndërkombëtare, sepse sekondër thamarini është një sport i kushtueshëm, duhet dalin ato para për të ushtruar, për të mbajtur veten me suplemente, me ushqime të mira, cilësore, bio. Apo këtu në Shqipëri janë pak shumë skeptike, skeptike. Në Shqipëri është shumë e vështirë, them drejtën, atë po diskutojmë me Marinën që është një kosto shumë e lartë që të stërvitesh. Dhe ajo duhet të jepet. Më kupton që të arrish në rezultate më të larta. Më kupton? Kështu që këtu në Shqipëri është më vështirë. Unë jam skeptike për këtë pjesë, për shkak se kemi akoma kulturë. Dhe realisht vitet e fundit ka filluar pak, domethënë, që dhe njerëzit dhe bizneset të investojnë tek sportistët, duke bërë promocione të ndryshme, duke promovuar produktet e tyre, por prap nuk është në atë nivelin që nuk është ti mund të po, ti mund të fitosh diçka nga ajo pjesë. Nuk jetohet me ato. Momentalisht në Shqipëri nuk e kemi atë lloj kulture. E kuptoj. Si ndërkohë ndryshe besoj funksionon në botë. Përshtypja ime është që në gjithë botën sporti ka vështirësitë, ë, ka vështirësi. Madje po them këtu domethënë që kjo thash është e vërtetë dhe ç'është e vërtetë duhet thënë, që realisht ke pjesa shpërblimeve, jemi vendi që ka në ligj nivelin më të lartë financiar të shpërblimit, realisht, do me thënë logarit, një kampion bote, do me thënë merë 100 milion lek dhe janë marë, për shumull, me sa di, briket qalja i pesh ngritje, se nuk e di se qa, do me thënë se ishte për dhe kote fundit, kështu që janë shpërblimet janë nivelin maksimal, me thënë drejtën, qeveria, parlamenti i ka bërë të gjitha gjërat siç duhet. Ndërkohë, në pjesën individuale, sigurisht dhe aq më tepër sport individuale kanë shumë vështirësi. Me përjashtim po them unë ty të që të Formula 1-s, me përjashtim të futbollistëve Ronaldo, Messi, 5-6 kokra, domethënë që janë miliarder, pjesa tjetër është gjithmonë problematike. Ama ka një gjë të mirë që po them, Ailda, e cila është nga instruktorët më të famshëm, si personal trainer apo dhe në grup, domethënë, ka klientelën e saj. Dhe me klientelin e saj, dhe aq më tepër me një kup, apo me një medalje, apo me një titull, do me thënë të rritet të dhe kërkesa. Sigurisht, në qovë se Aida, del nesër kampion e bote, apo Gloria, që jam shumë i bindur që me pak pun dalin garantoj këshu me njimi firma, më kupton? Marin nga 100 milion lek dhe s'ka ku të shkoj. Nëse si marrin aty do i marrin me gjyq, do i marrin me ashtu merren, domethënë sepse shteti ka bërë gjërat siç duhet dhe jam shumë i kënaqur me pjesë. Është sankcionuar me ligj, me vendim të ministrave, kështu që çdo gjë domethënë është perfekte. Pastaj dhe sponsorët afrohen, dhe reklamat produkteve. Pra, nëse un po them kam një pije energjike, ku do e bëj më mirë reklamën se me këto dy vajza, apo kur kam një veshje sportive, ku do e bëj më mirë reklamën se me këto dy vajza? S'mund të marr domethënë dy vajza të zakonshme, por që janë po them estetikisht të bukura, sepse këto janë dhe të bukura, janë dhe formë fizike, do bukuri fizike, bukuri në gjitha drejtë dhe përcjell mesazhin. Dhe reklamën ashtu siç duhet, dhe në fakt sporti dhe arti bëjnë diplomacinë publike dhe ekonomike në përbot shumë mirë. Nëse arrim të kuptojmë këtë, do ishte ideale. Planet për shtatorin, cilat janë për ju? Apo të kalojmë verë njërë? E ju stërviteni dhe në verë, besoj? Përveç kohës kur jeni në plazh apo jeni edhe nga ato vajza që dhe në plazh e gjeni mënyrën ecje vrap. Mundohemi me not un personalisht, por prap nuk është njësoj. Nuk është një stërvitje patjetër intensitet edhe intensitet. Por që mundohem edhe me pjesën e ushqimit, se vera i ka këto gjëra. Je detyruar jo me shoqërinë ndonjë gotë, jo ndonjë drekë, edhe
del jashtë. Po mirë, ju keni mundësi sepse me disa orë stërvitje e çoni në vend po themi atë pjesën e tepruar të ushqimit. Si t'ia bëjnë ata të cilët han dhe nuk kanë ku e çojnë pasi nuk kanë ku shkarkojnë gjithë pjesët e kalorive të tepruara. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio, ju uroj suksese dhe uroj që kur të vini herën tjetër në studio të jeni me kupa ndërkombëtare dhe me ato medaljonët që bare, do ishte shumë bukur. Jam shumë i sigurt, falenderoj shumë, jam shumë i sigurt që me këto dy vajza, domethënë jam vërtet e armë. Kur e thua ti më shumë siguri. Ma beso e them me 1000 firma, po them edhe një herë, vetëm kërkojmë nëse është e mundur, domethënë vëmendje nga sponsor apo vëmendje edhe nga shteti, të paktën për këto dy vajza që janë vërtet talente dhe jam i sigurt që në garën e tetorit, nëse vajza do më ndobën barë të marim pjesë, do jenë, do më thënë, pa tjetër titulare me këtë fizik që u shikojnë, dhe shi, do më thënë, para përgatitor, kur i thonë, dhe pasaj me vajtjen, sepse ne po bëjmë një ekip, po kryem një ekip, do më po mbledhim, do më thënë, forca tona për kryuar një ekip të mirë për në kampionatin botëror që zhvillohet në nëntor, dhe me shumë pak punë këto vajzë, sepse duhet pasur parasysh që mos zgjatem, që ndarja në kategoritë e caktuara është shumë e rëndësishme, pjesa e lobimit është shumë e rëndësishme, gjëra që s'na mungojnë, ne na mungojnë vetëm ca para më shumë. Ajo që unë mund t'i ofroj është mbështetja mediatike të paktën MCNTV edhe herët MCN e keni sa herë dëshironi, jeni të mirë pritur. Faleminderit shumë. Dhe me që jemi këtu, unë nuk dua ta mbyll të pjesë sepse mua më ka ardhur një dhuratë shumë e bukur sot në mëngjes. Është libri i fundit nga Mira Meksi, Puthja e Amazonës, një libër me dedikim. Duke qenë se djali i Mirës Marini është këtu edhe mësolli librin, unë ju uroj suksese dhe ju them ta lexoni sepse është një libër që ashtu siç pena e Mirës ditë shkruaj gjithmonë, do të ngeleni të mahnitur. Marin, shumë faleminderit, faleminderit edhe zonjës Mira për këtë dhuratë të bukur për ta mbyllur sezonin ashtu siç duhet. Ky është libri i fundit, Puthja e Amazonës, nga Mira Meksi mund ta gjeni në të gjitha librarit me një çmim shumë simbolik që ja vlen të lexohet. Kthehemi pas pak në studio.